Aktoria turke feston ditëlindjen. Futbollisti i Arsenalit e lë pa fjalë me surprizën. Ndonse dikur lidhjen e tyre preferonin mos ta bënin publike, sot aktoria turke Amine Gulse dhe futbollisti Mesut Ozil nuk ndahen së postuari foto me njëri tjetrin dhe duke bërë dedikime. Ditën e djeshme ajo ka festuar 25 vjetorin e lindjes dhe në këtë ditë të veçantë Mesut e ka surprizuar ashtu siç do të donte çdo vajzë. Sapo ka hyrë në shtëpi, aktoria ka gjetur ambientin të mbuluar me petale trëndafilash, qirinj, tollumbace dhe tortën e ditëlindjes. Amine ka postuar disa foto nga surpriza dhe falenderon Mesutin duke i shprehur dashurinë që ka për të. Falenderoj shumë dashurinë time për surprizën më të bukur që më bëri mbrëmjen e djeshme. Të dua shumë. U bëra një vit më madhe. Faleminderit për urimet e ditëlindjes. Sa mirë që ju kam. Shkruan ajo.